si e siguroj huadhënësin e ti. Një ditë, Hoxha, si që ishte duke ndenjur në dritarën e shtëpisë e ti, pa prese largu se po vinte një njeri, të cilit i kishte marrë 10 lira shysh prej kohë dhe s'mund t'i paguante. Po sa pa që filani po i afroj shtëpis, i tha të shoqes: "Moj grua, po vjen rishta asaj që i kam 10 lira borx. Unë e kam gopur me gënjeshtra, prandaj s'ka më shtë i them. Për këtë dil ti, thuaj që s'jam këtu dhe gënjeje me ndonjë mënyrë që të mos vi brenda." Pikërisht, qëllon dera dhe zbret e shoqja e Hoxhës, hap pakës derën dhe pyet e fshehur: "Kush është?" "Hanëme," tha filani, "besoj se do të më njohësh nga zëri se cili jam, basi kam ardhur me shindra herë këtu. Shpyet pra, thuaj burrit të më laj borxhin, është hera e fundit që vi këtu. Nuk vete puna me tutje, thuaj të zbrej si poshtë të merrim i vesh." "Efendim, burri im nuk është këtu. Ç'ke për të thënë, thua ma mua?" "Pastaj, unë e di se ç'do t'i thuash, ke të drejtë, dhe unë jam ajo që të porosita të vije sot. Prandaj të lutëm të na japësh edhe një afat të shkurtër, dhe do të paguajmë." Këtë ditë, tërë katëndarët mbartin lesh për në shtëpinë e tyre. Burri im vendosi të ngrehi para shtëpisë sonë disa fije me gjëmba, dhe si që kalojnë tërë barët këtej, do të lënë shumë lesh në përgjëmba. Këtë lesh do të mbledhim, do të afusim në përthas, do të ngarkojmë në përgëmar, do të shpijem në pazar, do të shesim. Do të marim para dhe do të paguajmë borxhin që të kemi. Mos u bë merak, se s'ta ham hakun." Huadhënësi, duke dëgjuar gruan të fliste kështu, harroi dhe borxhin dhe duke par hanëmen, ia dha të sheshurit për zgjuarsinë e saj. Hoxha që dëgjoi huadhënësin të sheshte, sumbajt më, por duke nxjerr kokën në të çarën e derës, i thot me të sheshur, duke i shkelur njërin sy: "Ah, sherata, sherata. I sigurove mirë të hollat e tua, dhe tani dhe mos nuk ke përse të mos qeshësh."